Që shto ka bo dhe dikush, nuk e di këtë qenë edhe 5 agenta për mas. Për që ata jam nda, kështu që për që ata jam single. Ashtu më thonë. Okej, po e fillojmë një loj, me qenë se je single, një date dark me. Ti kum zgjedh ca emra. Date ose, okej? Okej. Hajde. Më unë po t'i bëj kështu, emrat, pastaj ti e zgjedh. Renditje. Dhurata Dora apo Elvana Gjata? Mi dasi, mi vetëm. Një date me Dhuratën apo Elvanën? Me Elvanën. Me Elvanën. Me Elvanën apo me Tajnën? Elvanën. Me Elvanën apo me Era Istrefin? Me Elvanën. Me Elvanën apo Rina Balaj? Me Elvanën. Okej, cila kështë me qenë pyetja e parë që e kështë bo Elvanës? A ta bëjmë një duet? Okej. Naj pyetje tjetër kështu se në date me folë për punë? Ja bë që shkojnë punët, mirë, valla, don me të mush diçka me pi. A je gentil kështu? Po. A ke dalë shumë në date ose a ki naj moment funny me naj date me qenë se Jo, jena valla, të se date? 7 muj kom haru, që sho date. Single që është 7 muaj. Po. Nashta, single jam, po. Kjo është për? Kjo është për lojën tjetër, vazhdo përgjithë, se ke ngu. Se 7 muj single, po, e kam gjetë veten tek... Tek? Studio. Ah, okej. Ku të ishe me dalë? More single jom, ku me gjetë veten? Kam bërë, s'kam bërë është një lojë tjetër që realisht... Unë kom me pa një herë mirë edhe kom me qu, që Po, mos bëjmë... Unë kom me të parashtru pyetje të ndryshme. Okej. Ti ke më kthy përgjigje me kam bërë apo se kam bërë. Okej. Para se me shku të pyetja e fundit. Hajde. Para se me shku të loja. Puthja e fundit kur ka qenë se s'pyeta, më duket. Po ti, ej, Mara, s'kallzoj. Mos më vet kësi pyetje se unë në siklet. Po pse më shtin siklet kot? Po duhet ka pak se më mësu gjithë me fol vetëm për Se kam bo. Se kam bo, okej. Mirë. Kam ngatru mesazh ose s'kam ngatru mesazh, do të thonë një mesazh e ke dërgu gabimisht në një person tjetër. Ke dërguar ndonjë foto plus 18? Kur se bëjë? Okej. Ke puthur dikë përderisa ke menduar dikë tjetër?